Olta Gixhari dhe Dea Michel kanë qëndruar në suitën që vëllai i madh i vuri në dispozicion për 24 orë. Vajzat kanë diskutuar shumë biseda mes njëra tjetrës, por kryesorja është ajo e nominimit ditën e shtunë, ku në televotim është Kiara dhe Olta. Aktoria është shprehur se nëse Kiara del, atëherë Luizi do ta kuptojë magjinë e madhe që të jep Liria në këtë lojë. Sipas saj, Kiara i merr shumë energji dhe kur ajo të dalë thotë se Luizi nuk do ta vuajë fare këtë gjë. Ai ka për të qenë brillant kur të dalë Kiara. Ai është non-stop me atë. I merr shumë energji. Po doli Kiara, ai do jetë flak fare edhe as ka për ta vuajtur fare. Do vuaj cik 2 ditët e para. Ai do kuptoj magjinë e madhe që të jep Liria në këtë lojë. Ai nuk e ka idenë, sepse ka që në 24 dhjetor pas Kiarës u shpreh Volta gjatë bisedës me Dea Michel. Teksa Kiara dhe Luizi qëndronin përqafuar në verandë, u është bashkuar dhe Olta. Ajo ka nisur të puth Kiarën njësoj si Luizi. Olta e pyeti Kiarën nëse do e mendon të atë njësoj si Luizin, nëse do të dalë të shtunën, por Kiara ka thënë që jo, pasi ajo do e nxjerrë nga shtëpia dhe se do ta ketë pengë këtë gjë deri në fund. Në një bisedë me Dea Michel, Olta u shpreh se nuk e ka në plan të sulmoj Kiarën pasi e respekton. Ajo shtoi se nuk e sheh të barabart me veten në lojë, pasi janë tipologji shumë të ndryshme nga njëra tjetra. Dea tha se Kiara po e përballon shumë mirë këtë nominim. Olta nisi të përlotet duke thënë se ndjen një barë të madhe kur Luizi thot se do të largohet nëse eliminohet Kiara, pasi duket si kur është ajo fajtoria për këtë gjë. Thank you.